Attention. Disa bëhen milioner duke reklamuar produkte e bukurie dhe të modës. Ata që kanë aftësi për të influencuar, paguhen për të tregtuar produktet markave të ndryshme dhe e bëjnë këtë duke rrëfyer histori personale. Por pandemia e koronavirusit e ka zhvendosur çështjen tek e cila ata përqendrohen. Dawn Lee nga Korea e Jugut postoi ditarin e saj për kohën kur vuante nga kanceri. Nga Bostoni, Carolina Chorvath ndan me ndjekësit rrugtimin e raskapitës me smundjen Crohn. As someone who's lived with chronic illness for the majority of my life, si dikush që ka jetuar me një smundje kronike për pjesën më të madhe të jetës, kam përjetuar shumë gjëra gjatë izolimit. Carolina thotë se ajo e ka zhvendosur vëmendjen e saj që nga shpërthimi i koronavirusit, duke ndarë me ndjekësit mënyra se si ta përballojnë situatën në të cilën ndodhen, nisur nga përvoja e saj për të menaxhuar smundjen dhe dhimbjen e saj. In the beginning of all of this, I nisa të bëj meditime, disa prej tyre drejt për drejt në internet. You'll come back to your breath. It's been really exciting. Ishte vërtet emocionuese të shihe se si njerëzit ju përgjigjen kësaj gjëje. Nuk e parashikoja që do të ishte kaq e suksesshme, por edhe interesante që të lidhesh me njerëz në të gjithë botën mbi këtë temë të veçantë. Connect with people all over the world. Njerëz të tjerë me influencë si Helen Heath that kanë gjetur mënyra argëtuese për të rritur ndërgjegjësimin gjatë kësaj krize të shëndetit publik. I tillë është ky ditar 30 ditor i pamjes nga dritarja e saj në qytetin e New Yorkut, një kujtesë e përditshme për të ruajtur distancën fizike prej rreth 2 metrash nga njëri tjetri. I was intuitively publikoja gjëra që mendoja si ja vlenin të publikoheshin. Talked about social distancing. I was in these parks. You would not know that anything was going on. I think it was just like a symptom of mendoj se është një simptom e asaj që ne të gjithë po ndjejmë, si e gjithë energjia e atyre njerëzve me të cilët po ndërveprojnë në median sociale. Helen thotë se shumë si ajo mund të ngushëllojnë ndjekësit e tyre në mediat sociale duke qëndruar pozitiv dhe duke u ofruar diçka pranë normales. Jemi aty për të ofruar një farë lehtësimi, por jo që të ndryshojmë botën. Ne jemi më shumë një lloj alati apo miku gjatë kësaj krize. Brooklyn Gallagher thotë se është e rëndësishme që si njeri me aftësi për të ndikuar të tjerët, të jeshim ndjeshëm ndaj asaj që po ndodh në botë. I see more and more brands that are kam parë gjithnjë më shumë nga ata që po dhurojnë dhe mbështesin komunitetin e tyre. Kam një mikeshe cila prodhon rroba të një cilësie të lartë. Ajo më dërgoi disa maska për të postuar. Bëra një histori mbi të. Ishte vetëm për $7 dhe nëse dikush nuk ka mundësi t'i paguaj, mund t'i marr falas. Brooklyn thotë se përpiqet të nxjisë ndjekësit e saj të luftojnë ndjenjat e izolimit. We have our followers. This is ndjekësit tani janë komuniteti që ne ndërtojmë dhe ata duan të shohin më shumë përmbajtje. Duan të shohin atë që ne po bëjmë dhe si po qëndrojmë pozitiv, e mbi të gjitha si po e ruajmë shëndetin tonë mendor. Ndërsa të rinj kalojnë gjithnjë më shumë kohë në mediat sociale gjatë karantinës, ndikuesit e rinj me audiencë të madhe në internet globalisht mund të ofrojnë atyre ngushëllim gjatë krizës së shkaktuar nga COVID-19.